parë shutimo, la ki kuq, e që në plajsh. Po qa plajsh i thua orë, ke parë ti ndo një fshatar që bën plajsh. Qa ka fshatar që të bën plajsh? Dhe ma njerë, pa, aj, ta shi, ke bërë plajsh të ti e flak i kuq, unda të shrijepur. Po, më rë, po, po ka pun fshati, orë, ke korur ndo njerë barë ti, se shikon që më ka marrë vetëm nga ana këte. Se korja barin për lepurat. Kemi punë orë në fshatë, se ti e di këshu. Qatë thotë orë që ka punu me jërë? E, mirë Tyson një që ka atë lepurat, për nuk e se... Kush ka atë lepurat me? Isha të folë për Tyson një parë, shikoj një qik Tysonin. Êshtë bujë më i ku si këtë dërku si këtu. E, dhe ti ke korë barë për lepurat me? Ja, me unë kam korur barë për ditë. Qa vishë me? Ditë si punë e kësaj që mundojnë të nabin umor këtu, e ke i denë me. Moj, po fshatar të duke mundi, unë të kam thënë të rato ere, unë e kam shpim rapa katedralis në Korçë që kam thot mua... Po edhe unë me shaka e kisha më... Ke shku në plajsh, pra se jesë kush, e disa ke që e bo. Jesë kush taj, se unë dhe të mora. E po tashi të them që kam 3-4 rajnjë që duhet të bëju zmetin zdo më besoni. Që pra ndaj, po edhe ti flakë fare që në ke bërë sot me Gjodi. Kam që në plajsh me gocat, që të djelë. Me gocat? Po që në atë ku i kishit me? A? Apo si meni që në atë me vete? Po që shkipu dala lek, me ta shim lidhe një tre goca, jo ve një makin këme qira e në alinin e vekte. Po apeni me zemrën, ua. Qëtë? Dhe ju lusim ju, o, që të vinje, po dhe shëtë hajdini, po dhe shëtë mos hajdini, hej, zotë i malë. Pas ne me goca shë e otë më mirë, e ti si ishte plajë, dhe ti vaj, vaj, qa thua? Do vje lali po njerë tjetër, sa të mbillim to alet me bimët me këta. Moj, Gjodi, për me shtu e anë nga plajë, ishte në në qik hot summer, hot people, hot girls are, hot... Olex! Qërë këtë? Po ti s'qike s'ku qërë fare, ma. Urdra? Apo s'kishe lek për shazlona ti? Po jo me zvajta fare, këshim lërë në fakt të virim diku në fund javë, po më pa dashi t'hujva një vazo në shpi, thash babit ore, unë t'hujva një vazo, s'ka gjë më t'keqen babit asa u laduar, e pash vete në basjur isha këshu, qartë? Nuk jo vizëm. E të vrra saj, musisha, musisha. Klasa, shëndetje të shëndetje mund të shëndetje të vdes. Ma, dhe është në shkripe të gjithmon. Zysha. Qëfar kajlës? Jeni shumë e bukur. Shumë. Faleminderit shumë. Jo, ta them seriozisht. E kuptoj, faleminderit. Edhe babi më tha, po bajon në një shera në nga shkolla të bim të atakoj mirë Zysh. Betar. Mirë, mirë tani. Edhe a i të ka shumë qef. E kuptova. Atëherë, të lutem shpërndaj se cilit nga një formular. Dekord? Mirë. Në më të tjeshtën mua ore. Po të gjoni me vëmondja. Po presër. Sot do të bëjmë një test para praf. Që ju të mësoni, se si të plotësoni formularët që duhet të hidhni preferencat për vazhdimin e studimeve tuaja, pra për shkollën e lartë. I shpërndat? Jeni gjithë okej? Po. Atëherë, tja, shpikoj. Si fillim, shkruani emër mbi emër. Dhe më pas, si pas preferencave tuaja, nga një shitek djeta, shkruani të gjitha degët që ju mendoni dhe dëshironi, pra preferoni për studimet e larta. A jemi qartë? Po, zysh. Ok, atëherë njësni. A genë si shpetë se njësë rëmë nashtë kremi. O, pra. Kur zërëm? E, qatë të shkruajë në, se s'ka mësuar më ramë. O, qëfar thua, Tyson nuk është provim. Êshtë preferenca e lëndës që ti të zgjedhër për shkollën e lartë. Po, kjo se di që me pëtë, ma unë kam arjerë do përfundoj, budala. Ta që të tërë, ta që bënë shkollën e lartë, kam arjerë, aja, në belali, ta që pëse ti bjesh ka gjatë, po ku di unë. E mbarova, zisha. A, shumë bukur jashtë. Edhe unë e mbarova, zisha. Edhe unë e mbarova. Edhe unë. Edhe unë. Shumë, do fa. Jo, preferenca e shkollë të lartë. Ke fra që farë preferon për shkollë të lartë? A, për. Dekord, okej. Qenë ka këshu, se mendoja që ishte këshu. Unë kam zjedhur juridiken. Se juridik? Se tërfisi im kam baruar për juridik, vetëm unë nuk e kam bar juridiken. Edhe më vinte zërë nga njerëzit e fisit se më shikojnë që diqem. Bile edhe lepuj të kote fundit, se si më shikojnë e duke si kur më thonë, se që ke një qere avokati ti, Jani. Njerë, Jani, u bujo, okej. Tjetër, Ori? Po, zësha. Preferencat e tua? Unë jo një, po që të dhjeta alternativa ati kam vënë për infermjeri. Qëfar thua? Po. Fakt është shumë bukur, do t'jesh në shërbim të popullit shqiptar, t'i ndimosh ata kur janë në vështirë, si kështu që më pëqen shumë, të përgëzoj. Kujt me zëshet popullit shqiptar? Po, popullit shqiptar. Qa fut kod? Po pati ndo një shqiptar në Gjermani, po, se unë kam tërmëndik në Gjermani, s'kam dhe me
Çfarë po thua kështu, Ori? Fillon dramat. Këta njerëz kanë nevojë që t'ju shërbejmë ne. Kush do t'ju shërbejë familjes tanë, prindërve tanë, gjyshërve tanë? Ku po ikni kështu? Ole, ma ule, ule. A me të lanë. Do i shërbejnë ata që do vinë nga Siria, nga Bangladeshi, nga këtë dikë fikë. Fikë po deshe? Deshe të shërbesh, ti rri, unë për vetë e syshe e kam darë, dhe ikin Gjermani do mësoj dhe gjuën, sa të marrë i shkollën edhe ika. Dy vënd, ka marrë fundë. Ok, ok, ta i sonë ti? Po, profesore. Genca shke? Mua më ka të rambu shumë genci me ato që tha. Ha, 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 ta i sonë ava. Të mbaj me në pyëtjen, qëfar ishte? Qëfar preferenca shke shkruar për shkollën e lartë, qëfar është dosh? Unë kam shkrojtur preferencë për zot teknik, nga këta që mbjellin këshu bajnë lulka. Agronom, agronom quhet. Si ka profesore? Agronom. Ja ta fshin një sekond më fal. Agron kush profesore? Agronom, agronom. Bashkore, agronom. Agronom, agronom. Po profesore. Do jesh në shërbim të popullsisë edhe ti për pjesën perimet, frutat. Perimet, fruta, këto t'ja shtimoj se umere me barë. Po jo me do t'ja themu se kam ti me në këta presore, ta shi ka 3 muaj që më del dora e poshtër, bre, po pëthem sponsorim as një lek. Edhe më thanë që unë atë vazhdo një shkollë që të ketë me këta. A një sa të dalin dora e saktë, kupton me do të marrë lali ty, do i kim në budva, të betoar. Qishish. Për sotit. Do shkajtoke. E kem bën një sprapsi komplet. Unë nuk e di me këto mund, se qëfar do bëni, se ku do shkoni. Gjermani? Zote di. Alex? Unë preferencë të parë kam zgjedhur shkenca politike të Universiteti Kristal. Kristal? Ka e gjete këtë. Ajo është një kiosk, e diti që paguan lekët dhe merë kartonin, pas e ku të erdin mundje, se nuk eksiston fare. Të gjithë deputetën në Universiteti Kristal e kanë marë diplomen. Po për shumë e kanë merë kartonin? Po diplomen tani kartonin, unë si di këto qërë karton. Ku di onë? Marë shkollën e lartë pra e blenë. Më falë, lere me tash të kam alit tira. Vitrinat e kam byllur, më. Êshtë telenovela, jo, më. Jo, më. Ore, universiteti. Êshtë byllur. Aleksi. Aleksi, më falë. Po ti këto lëndë, pse nuk i provon në universiteti shtetëror? Jo, re, të ngellem pa punu, ne? Po pëse? Shikon, më shkon, në kod vazhdova gjimnazin, në nishe, kësha të ndarë për deputet, zisha si do bëjmë. Ti deputet? Ua, ti deputet, përse më qërë kam? Jo, ti është të kësha më të kërë në njërë, rekord. Ua. Ja, këshuna i dish një andrat juve edhe. Të vazhdojmë me ne. O, jo, marë Aleks, jo, deputet, në mos besi. Njërë, dikush tjetër, kush është atë, Jona? Referencët e tua? O, zusha, unë zdoj plëtë se fare këtë. Si zdoj? Do bëjmë këngëtare. Zdoj të vazhdoj shkollë fare? Jo. Presore! Unë mendoj që Jona të punoj zjarë fikse, presore. E kam seriosisht, ti e cia ato të kuqka që rinë në rrugë këshu që nëzirë i nujë. Pa pushonë, ti. E me mi më falë, të kam ofër, të kam ofër, që në kamë, mos i po lullur, presore. O, zusha, unë e kam darë mëndjen, edhe do shkoj tek përpuqen, do futëm aty. Do bëj show, do bëj skandale, do rris followersat. Do bëj dhe një videoklip pastaj edhe një koncert në Londër, një në Milano, një në Zyrije, 5 milion zhjë në qep. Kjo është jeta. Jona. E ka menduar shumë mirë, e ka me plan, e ka me plan. Më falni, e ke menduar shkëllqyër. Do me thënë, ti ishë këngëtare o zë, o shalë. Ti s'ka asë njerë. E mbyt, e mbyt, e mbyt me gjatësi. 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 O qëtësi tani qëtësi. Kushtë mbeti pa më të reguar preferenca? Gjodi, po. Unë zysa kam menduar të shkoj për modeling, me thënë të drejtën, po tani që po e mendoj dëshuria ime nuk e ka qef udhtimin edhe po mendoj të ndroj edhe të zgjedh diçka tjetër, nuk e di. Gjodi, di gjodha bet dëshuria ime? Po, Jani. Po, unë zdi gjaj që ti do të vërsh dhe shkollën për këshu. Të kafa, Jani. Po më falë, sa e ta kam thë që ti nuk i dashuria ime, kush të gënjen që
Po ti je dashuria ime ose po ti kush në këtë kafen që nuk je dashuria ime? Je dashuria ime, moj. Edhe do ta trokasësh derën e avokat Janit ti, po do jetë mbyllur ajo derë. Aty të rish më cesim. Ne jesu shoqë që ta sqaroj se ka shumë aludime këtu kush është dashuria ime. Dashuria ime është macja ime që kam në shtëpi dhe ajo ka rrethën vetë do të rinë në shtëpi. Po tash më thuaj se na plasë zemrën. Macja. Se le macja ti Igor, ka haruar që duhet tredur. Të lutem tani, nisi pres. O zish. Vetëm nga ty. Surprizoje si. Atëherë, si fillim preferenca ime e parë është matematika. Me shkencat eksakte. Bravo, të lutem. Kurse preferenca e dytë është elektronik, biznes, teknologji informacioni dhe kërkim shpimi për naftë, ujë dhe gaz natyral. Perfekt. Me falë zysh, po ndryshe nga këto, unë kam menduar që do punoj, do marrë të ardhurat në vëndin tim dhe do punoj të qoj për para vëndin tim. Bravo, Gjensi. Unë nuk e bretis vëndin tim kur. Gjensi, bajesh për 3.000 euro rogë në Gjermania.